Që prej nisjes së operacionit kundër informalitetit drejturia e tatimeve bën me dije se janë ushtruar mbi 47.000 kontrole dhe se ka konstatuar vetëm 8% shkelje. Sipas të dhënave, niveli i shkeljeve të konstatuara në krahasim me disa ditë më parë është ulur me 3%. Për drejtorin e përgjithshme të tatimeve kjo lidhet me rolin trajnues të tatimorëve ndaj bizneseve. Deri në datën 23 shtator janë kryer 47.048 kontrole. Në një studim përgjithshëm që kemi bërë, vetëm 8% e tyre janë gjetur në shkelje, dhe kjo dhe për faktin se administrata tatimore ka menduar që të trajnojë taksa paguesit të jenë në përputhshmëri me ligjin dhe jo të gjobisi ata. Drejtoria e tatimeve u shpreh se janë shtuar bizneset me kasa fiskale si dhe taksa paguesit gjatë muajit shtator. Kemi një rritje të xhiros të deklaruar nëpërmjet kasave fiskale me 35% krahasuar me shtatorin e vitit 2014 apo në vlerë 14 miliard. Vetëm për 25 ditët e shtatorit janë 14.373 subjekte të cilët janë regjistruar pranë QKR-s. Ndër të tjera, drejtoria e përgjithshme e tatimeve Brisida Shea i shpjegoi dhe ligjin e ri për procedurat tatimore, tashmë i miratuar edhe nga parlamenti në bazë të të cilit parashikohet tashpërsim gjobash për biznesin në rast shkeljesh.